Dyqani mbyllet, likuidi malli, janë këto vetëm disa prej tabelave informuese që i shikon çdo ditë më tepër në Durrës, qendrën e dytë më të rëndësishme në vend pas Tiranës. Jo vetëm në zonat dhe rrugët kryesore ku janë të përqendruara bizneset, por dhe në çdo lagje të qytetit, syri të zë të tilla tabela. Bizneset që mbyllen në pamundësi për të përballuar krizën ekonomike që ndihet kudo. Pamjet e marra gjatë mesditës të sehentes nga operatori Adriane Televizion tregojnë se shumë dyqane kanë mbyllur aktivitetin. Bizneset e vegjël, shërbime si parukeri, qendra estetike, por dhe dyqane veshjesh nuk i kanë mbjetuar dot krizës dhe kanë vendosur që të mbyllin qepenat. 20 prilli është afati për pagesat e detyrimeve vendore dhe sigurime shoqërore për biznesin e vogël, datë në të cilër do të shihen qartë me anë të shifrave konkrete se shumë biznese nuk do të vijojnë punën për pjesën tjetër të vitit.